tonight. Unë që e mitat se Hulaj, po shkencëtar, personi në cishëm, që gjithë jetë në amrojtu më shtara, po zotëroj disa profesione dhe me dokumenta shkollore kam 4 diploma universitare dhe një nga shkolla mesme. Diplomat nga shkolla arti kam për ekonomist, kujtësie një, një kam për ushtarak artilerie, një për muzikën dhe artit për fisarmonik, edhe një dokument për anglisht. E shkolla mesme kam të përgjithshme. Në vitin 1939 deri në vitin 39, deri në mars ka qenë mbret gjojtë im, Rizat Serova. Dhe më vonë e kam bërë mbiemri Selfollari, Rizat Selfollari. Këtë historia e mohon. Tash i nipi ati e kam dërgjau në Rizajn, i mbretit, jam unë i nipi mbretit. Pile, edhe aju djali, aju djaloshi, aju që është pasardh me Leka Zogun, që Leka Zogun di, aji ishte nipi i djali i Fatmirit. Me gronë e parë, i Fatmir Serfolani, i një pja Zana Gjullari, e ju si biri Zana Gjullari, që ishte martuar me djallin e gjëgjajtim, me djallin e mbretit, me Fatmirin. Edhe ishte martuar me gronë e dytë, me Mrika Pali. A ju ishte i biri Fatmir Serfolani, dhe Fatmir Serfolani ishte i biri mbretit, i Rizaj. Rizaj gjëgjajtim, Rizaj me bandim Sulemani ishte vlezit. Kishte dhe tre vlezit tjerë. Kurse mua ma ka tërgor historinë kurse gjallë mbretit, Rizaj gjëgjajtim. Rizatër, më vonë ishte Selfollari të këmbjimë. Nga Selfollari më ka vënë Sefullaj. Sefullaj ka qenë një elektricist, mik në shpinë tonë. Djo, pse ka mbjimë Sefullaj e s'ku historia? Kjo ka qenë një elektricist nga Sumiza, Afrimanike. Dhe me që unë që eva iniciatori shpika shtullat elektrike me Egran mesë të betonë, parësi që qenë të rata. Edhe kam dhëndi mesë të madhe për elektrifikimi, për imblesa, shumë gjera tjera, nuk është vendi këtu. Jam shkencëtar për shumë gjëra. Atëherë mbiemri më ka ndruar mua kur u regjistrova në Fakultet Ekonomisë, në 1979. Kokë shkencave ekonomia në Shqipëri, apo ekonomik shkencë. E kam 39. Po në 39 dha dorë që drejtim, jo se përdhun. Dha dorë që se ishte keq nga shëndeti, keq dorë nuk ishte shëndet mirë, ishte i dobët. Detajim. Edhe ja vla grupave komuniste, si ti, ti organizuan ata, për një vit, dy vjet bën partinë komuniste, qeta batalon, brigada, gjithsa, e di, vazhdon historia. Të nderuar pjesëmarrës, komuniste veteran, ky Blendi Faqezi, është i njohur nga të gjithë ne, si një kundërshtar politik, i socializmit dhe të Enver-Hoxhës. A i së bashku me disa zuzar të tjerë ka shkruar një palo libër dhe e libër në të ke qenë pjesëmarrës në luftë? Në, s'kam qenë, pa kom pasi kushi. Ma ose du një ideje e miljard e gjymës, e i tha Pirlu. Se si ka qenë me vërë? I një ka qenë, se i ka qenë. A pa ke salit me qita të razë sëmët. A pa ke salit me qita të razë sëmët. Të razë sëmët. Entro e në që i kanterà, vengo anch'io, no, no. Absolutisht. Ti thosh kërë prokurores vengo anch'io no to no, perché no, perché no, perché no. Vengo anch'io no to no, vengo anch'io no to no, vengo anch'io no to no, ma perché, perché no? Vengo anch'io no to no, vengo anch'io no to no, ma perché? Perché no, perché no, perché no? Perché no? Faleminderit, më lutem sansa. Për të dhënë një panoramë sa më të gjerë rreth kësaj situate përgjimeshe videomontazhe që kanë përfshirë krejt vendin, sonte kemi të ftuar në studion ton kryeprokuroren Ina Rama.
Zonja Rama, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Bypass Show. Mirë mbrëma. Së pari duat ju falenderoj që e pranuat ftesën për të qenë sonte pjesë e këtij bypassi. Pasi normalisht kryeprokurorët nuk parashkojnë nëpër studiot e ndryshme televizive. E them këtë duke ju referuar gjithmonë statusit tuaj. Ndoshta ke të drejtë, por gjithsesi mendoj që është një periudhë e mirë për të dhënë ca përgjigje. Dhe natyrisht ku mund të jepen përgjigjet më mirë se sa në bypass. Së pari unë dua ta filloj me një pyetje krejtësisht profesionale. Këmisha blu që ju keni veshur sonte, është zgjedhja juaj apo e prokurorisë? Jo, ka qenë një zgjedhje kryesisht e imja, sigurisht e shoqëruar me disa arsye. Patjetër që po, por arsyet nuk dua t'i di sepse nuk marr vesh, pasi nuk e kam haberin fare nga ana e modës. Por do doja që të më shuani pak koreshtin. Ka ndonjë klauzol për ngjyrën e rrobave që duhen veshur nëpër institucione? Institucione çdo thotë. Që them të drejtën, kështu si për kufizim, nuk e di sepse nuk jam ekspert i kësaj fushë. Ne mendoj që të vazhdojmë me çështën e dinës. Më datën 21 janar, përpara kryeministrisë u zhduk një pëllumb. Cili ka qenë konkluzioni i ekspertëve amerikan për këtë çështje? Në lidhje me këtë, me ekspertizën e FBI-t, pra sa unë kam mundur të konsultoj shtypin, kuptohet. Kam shtypin që kanë dalë të dhëna që në farë mënyre edhe imagjinoheshin. Pra, imagjinojmë përpara që do të zhdukej një pëllumb gjatë marshimit të opozitës. Nuk e thash asnjë moment këtë gjë. Më falni, kjo vjen nga që nuk ju kuptoj kur flisni se nuk i kam njohurit e duara në çështjet juridike. Nuk po përpiqem të jap një përgjigje për të rrëshqit. Gjithsesi, a keni menduar ndonjëherë t'i futeni regjizorës me gjithë ato video përgjime që ju keni parë? Nuk jam eksperte. Unë aq më pak, por ama është diçka që sot fare lehtë mund të bëhet. Jo, nuk mund bëhet. Dakord, e shikoj që nuk ju pëlqen kjo temë, por ama unë desha t'ju bëj edhe një pyetje nga backgroundi im profesional. Nëse unë, zonja krye prokurore, ju shohë në këtë mënyrë. Ju, si du t'a shinit këtë gjestë? Më në shofë si një presion. Nuk ju frikson të si tu është, më duhet të them që vetë një frikë që ndjej është frika nga ligji. Ju përgëzoj për këtë fakt dhe ndërko, le të kthejmë sërish tek çështja e pllumbit. Për këtë rast të pastër zhdukjeje, bypassi ka dhe disa video të tjera të cilat i janë marrë në ekspertizë nga FBI-a. Regjia, ju lutem videon e parë. Ti do t'a cilësonit këtë video? Ekspertët thonë që kjo video ishte originale, do thotë që ishte pandërhyrje. Sepse në një artikull që u botua dje, thuhet që është video e montuar. Ky ishte konkluzioni i ekspertëve amerikan. Po pyetin edhe njëherë se mbase kanë gabuar se nuk shkruan kod tjetri dy faqe analizë. Së pari ju keni transmetuar vetëm një fragment fare të vogël videos. Atëherë lutem regjia, çfaqni video numër 2. Nëse është identike ajo që ju e gjithë videoja që ju keni këtu me ato që ne kemi, se për të thënë këtë gjë duhet bëjmë një ekspertim i prapë. Si ju thash dhe më lart, unë nuk e kam haberin fare nga çështjet e ligjit, prandaj përgjigjet tuaja vazhdoj të mos e kuptoj. Të qen teknike, por ky është proces që po e arsyetoj tani. Po, edhe pse nuk e kuptoj, unë prapë do të vazhdoj të ju pyes. Madje më mirë të ju pyes me anë të SMS-ve që më vijnë nga publiku. Ja për shembull, më erdhi SMS-ja e parë. Si do t'i përgjigjeshit? Cila është pyetja? Të më falni, sepse harova t'ju bëj pyetjen. SMS-ja është, a e kanë dëgjuar oficerët e prokurorisë gugitjen e pëllumit për paqe për para se sa të qëllohe? Ne nuk kemi arritur ta dëgjojmë. Mesazhi i radhës thot, a është bërë i famshëm në arenën ndërkombëtare çimi i Facebook? Nuk ka quajmë famshëm. Një tjetër qytetar pyet, kush e përdhunoi Gjananin? Kam dëgjuar shumë debate për këtë gjë në këtë studio veçanërisht. Në këtë televizion do të thonë se të them drejtën, bypassi akoma nuk e ka marrë në dorë këtë si çështje. Po çfarë ndryshimi ka kjo gjë? Ka ndryshim, se telenovela Gjanan transmetohet në Vision Plus dhe jo në bypass. Jo, si unë nuk arritoj ta kuptoj sinqerisht, ndoshta edhe kam mungesë informacioni në këtë pjesë, po ti si e kupton, kush është ndryshimi? Edhe kaq sa e shpjegova ishte tepër se ju thash që në fillim që unë nuk jam ekspert i kësaj fushë. Ja dhe se mësoja tjetër më thot, a do të shkarkohet si trajner profesionist, Mourinho. Kam frikë se do të jetë terma shumë teknike dhe do të jetë e lodhshme.
Keni plotësisht të drejtë. Atëherë vazhdojmë me SMS-n tjetër. Fshirësja e xhamave nuk punon mirë, duhet ta ndrosh. Kjo është për mua zonja kryeprokurore. Kam çuar makinën për ta rregulluar prandaj. Po pyetja për ju është kur do të nisin arrestimet për vrasjen e komisar Katanit? Arrestimet e fundit janë pas një viti. Ura e ndalimit janë gjithmonë kusht emergjence. Okej, okay, me që jemi në fund të emisionit, po ju drejtoj pyetjen e fundit. Prokuroria është shprehur se arrestimet janë detyrë e policisë, që në fakt nuk është ashtu. Po pse nuk është e policisë? Sepse policia ka një tjetër drejtim. Cilin drejtim? Nuk e kam iden, dhe me që mu bën gjërat të dëmsh, po e mbyllë këtu këtë bypass, për sonte duke ju falenderuar, zonja krye prokurore, që ishit me ne, për të iluminuar publikun mbi ato gjëra që deri dje i kishte të paqarta. Faleminderit dhe juve që më ftuat, në fakt që kënaqësi që isha, më desh edhe të jetoj një situatë që kisha qenë gjithmonë kurioze nga ekrani për shkak të faktit se këtu janë diskutuar kaq shumë gjëra për prokurorinë, nuk ka qenë asnjëherë një zë nga prokuroria. E di se çfarë doni të thoni zonja kryeprokurore. Të gjithë e shijojnë këtë ndjesi, sidomos në bypass. Natë mirë. Ju faleminderit. Dhe ju të nderuar teleshikues, relax, vetëm relax.